28 specializant morën vendime pune në spitalin e Tetovës. U ndan Ministri i Shëndetësisë Azir Aliu dhe drejtori i Spitalit Shkelzen Elezi. Ministri tha se kjo është vetëm faza e parë e dhënies së vendimeve. Unë uroj që këto mjekë të ri specializant do të japin maksimumin si për qytetarët ashtu edhe për veti që të ngrihen dhe të na bëjnë të mburemi edhe ne si institucione edhe si shoqëri. Dhe ne këtu nuk do të ndalemi, do të vazhdojmë me pjesën e dytë të konkursit, pasi që në përputhje me standardet evropiane, ne jemi të vetëdijshëm që mjek ende na nevojiten. Më shumë, në spitalin klinikë të Tetovës kemi mungesë në repartin e infektivnës, në repartin e hematologjisë, në repartin e rentgenologjisë, edhe besoj se me këtë konkursin tjetër edhe këtë vend do mbushim. I pyetur se ku është procedura për punësimin apo dhënien e vendimeve për 155 infermierët, drejtori Elezi tha se e njëjta u ndërprer për shkak të zgjedhjeve, por premtoi se shumë shpejt do të jepen vendimet edhe për to. Jam zotëruar për këtë konkurs që do e realizoj. Disa herë kam dhënë këtë deklaratë dhe prapë do jap këtë deklaratë, jemi në fazën përfundimtare. Tani është për kontrollimin e testeve, të cilët komisioni është duke bërë punën e vet. Besoj se shumë shpejt do kryhet kjo. Mbas asaj nga java tjetër do i thirrmë në intervistë, kështu që ti respektojmë procedurat ligjore dhe në fund të arrijmë deri te realizimi. Shumë shpejt do jesë e realizuar edhe ajo për 155. Pjesa e administratës janë 25, kështu që për momentin presim pëlqimin nga ana e Ministrisë së Administratës. Besoj se shumë shpejt do e marrim atë dhe ta realizojmë. 155 infermierë në Tetovë me javë të tëra kanë protestuar pasi që spitali nuk u kishte lëshuar rrogat për 3 muaj dhe shumica ishin me kontrata në vepër për rreth 10 vite.